Këtë të hënë, Star Sport është ndalur tek situata e vllaznisë, e cila po kalon një periudhë tranzite në kategorinë superiore e duke menduar për sezonin e ri. I ftuar në studio ka qenë zëvendës trajneri Ilir Dibra, i cili përveç komenteve për ndeshjen, ka pranuar se stafi teknik është duke menduar për sezonin e ri, ku janë duke u piketuar për forcimet e nevojshme. Kanë filluar lëvizjet e para për me menduar për lojtarët që do të mendojmë që të jenë pjesë e vllaznisë për vitin që vjen. Gjithmonë kena kërku që lojtarët që të vinë të jenë shumë më të mirë se sa lojtarët që kena. Mos ngutna dhe të bëjmë blerje të dështuara, edhe të bëjmë blerje të goditura, inshallah pastaj na do ta shprehin dëshirën që të vinë të losin për vllaznin. Edhe na kena qejf që këto të vinë të losin për vllaznin. Mendimi është të kthejmë lojtarë shkodran. Për sa i përket ndeshjeve të akademisë, trajneri i U17, Alban Volumi beson se ekipi i tij do të bëjë një paraqitje të mirë në play-off, pse jo, për të synuar dhe fitimin e titullit kampion. Ne arritme këtë pikë të ardhmë, mendojmë që me ndeshjen e Partizanin ta myllim dhe ta sigurojmë play-offin dhe normalisht fillojnë rritjen pretendimet, edhe kur shkojmë play-off, është normalisht mendojmë që pse mos të dalim edhe finalist. Po ashtu këtë javë Star Sport është fokusuar tek kategoria e parë e futbollit, ku i ftuar ka qenë futbollisti Turbunit, Suad Lekaj, si dhe i Beslidhjes, Kleni Dibra, duke pretenduar se lufta për të kaluar në superiore mbetet e hapur. Se kjo javë ballafaqon Beslidhjen me Mamurasin. Ne kemi një ndeshje në shtëpi me Burrelin, kështu që mund të shkojë diferenca aty ku ka kanë ose ne kena qef me fitu Beslidhja, me thonë drejten. Se? Kena qef me fitu Beslidhja, ta nxjerrim Mamurasin nga gora, edhe të bëjmë finale në Puk, pse jo? Na duhet fitojmë me Mamurasin, atëherë presim hapin falc, tyne në Mamuras, që kojnë neshe direkt dhe këta, ne kena neshe me Veleqikun, edhe mund të barazone me Pik, mund të shkojmë Puk për fitore. Ndërkohë, Star Sport do të vazhdojë deri në fund të këtij sezoni për të sjellë për të gjithë shikuesit zhvillimet më të fundit, ku tashmë çdo gjë po shkon drejt finalizimit. Disa episode mund ta kishin vendosur neshin, por kanë, domethënë